Problemet e sektorit të peshkimit në Durrës nuk kanë fund, probleme këto që nuk i zgjidhi dot as porti i ri i peshkimit. Tashmë të gjitha mjetet detare të peshkimit duhet të largohen nga porti i Durrësit, por një pjesë e tyre nuk kanë vend se ku të qëndrojnë, gjë që nxjerr në pa edhe një sër mangësish të tjera, që nga përmasat e vogla të portit të ri të peshkimit e deri tek mungesa e një kantieri për riparimin e mjeteve detare. Rajoni i Durrësit ka flotën më të madhe të peshkaregjave në vend. Sipas statistikave të Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, numri i mjeteve detare të peshkimit në të gjithë vendin arrin në rreth 500, ndërkohë që më shumë se 200 prej tyre i përkasin Durrësit. Ankorimi i tyre deri tani kryhej në portin e Durrësit, në një kalat të veçantë rezervuar për peshkatarët, por planet e zhvillimit të portit, ku më kryesori është zgjerimi i terminalit të trageteve, e bëri të domosdoshme largimin e anijeve të peshkimit. Ky problem duhej të zgjidhej me portin e ri të peshkimit, por përmasat e tij janë të atilla që nuk lejon ankorimin e të gjitha peshkaregjave. Madje porti i ri i peshkimit nuk zë as gjysmën e tyre. Mes shumë faktorëve të tjerë, ky fakt ka penguar edhe marrjen në dorëzim dhe përdorimin e portit të ri të peshkimit nga ana e organizatës së menaxhimit të peshkimit. Një tjetër problem që në fakt dihej, por tani u zgjua, janë dhjetra anije peshkimit të cilat nuk dalin në det për shkak të defekteve të ndryshme. Mungesa e një strukture për riparimin e mjeteve detare, siç ishte kantieri i dikurshëm detar, ka penalizuar peshkaregjat pasi ato duhet të lundrojnë drejt Italisë ose Malit të Zi për të riparuar, në një kohë që e kanë të pamundur të përballojnë çmimet që këto procese pune kanë në tregun e huaj. Këto mjete detare duhet të largohen nga porti i Durrësit, por nuk kanë asnjë vend tjetër ku të qëndrojnë. Zgjidhja më e mirë do të ishte riparimi, por alternativat në vend mungojnë të rësisht. Situata tani është si një tunel pa drejtë në fund. Porti i Durrësit kërkon largimin e anijeve të peshkimit për të zbatuar projektet e veta të zgjerimit, ndërkohë që anijet e peshkimit nuk kanë se ku të shkojnë. Për qytetin e Durrësit, peshkimi mbetet një sektor i rëndësishëm, me ndikim të fortë si në punësim, ashtu edhe në sektorin e turizmit, ku përbën burimin kryesor për kuzhinat e qindra restoranteve në zonën bregdetare. Të gjitha këto e bëjnë gjetjen e zgjidhjes një ndërmarrje të domosdoshme.